Dhuna në familje është një dukuri që sa vjen dhe shtohet në familjet shqiptare. Rastet tregojnë se dhuna në familje përfshin jo vetëm bashkëshortët, por dhe pjesëtarë të tjerë të familjes. Një rast për shkallëzimin e dhunës në familje është parandaluar dje nga policia, gjë e cila ka sjellë arrestimin në flagrancë të një 48 vjeçari. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Kruj, menjëherë pas njoftimit të marr për një shtetas që kërcënonte bashkëshorten e tij me një lev hekuri, kanë ndërhyr duke arrestuar në flagrancë shtetasin me inicialen AE, 48 vjeç, panues në Larush Kruj për veprën penale dhunë në familje. Dritoria e policisë Durrës bën me dije se gjithashtu specialistët e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore Durrës në vijim të punës për kapjen e personave në kërkim dhe venjen e tyre përpara përgjegjësisë penale ndaluan shtetasit me inicialet FK, 54 vjeç, panues në Durrës. Për këtë shtetas, gjykata e shkallës së parë Durrës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale mashtrimit. Gjithashtu, specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore Durrës në vijim të punës së tyre për parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndërshkimin e drejtuesve të automjeteve që drejtojnë mjetin në gjendje të dehur, arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet IT, 44 vjeç, banues në Durrës. Ky shtetas u kap nga shërbimet e policisë duke drejtuar mjetin T-Benz në gjendje të dehur, si dhe shtetasit me inicialet EV, 51 vjeç, banues në Durrës. Ky shtetas në aksin rrugor Suk Durrës, duke drejtuar në gjendje të dehur, mjetin tip Toyota është përplasur me barierat metalike mbrojtëse, duke shkaktuar dëme materiale.